Tani unë isha në anën tjetër, diku këtej nga bregu i lumit dhe këtej, ande ishin rrugët. Po, Ishin më mirë se ju situata ndesh. po të futesh edhe brenda qytetit janë katastrofë rrugët. Po kam parë një kolegun tuaj këtu një bashk Po e falenderojmë edhe atë për edhe ti e ke mikun tënd, duket a? po. Qundoje, Po, si e quajnë? Arben Trota. Arbenin dha falenderojmë, do jemi edhe në Kukës me shpresën Zot që nëse flasin banorët, se dhe aty ishte situata katastrofë. Dhe Arbeni ka bërë edhe goxha denoncime publike. Në gjithë njësitë administrative, po të shkosh, se mu më lidhe dhe puna që të shkoj në disa zona, ka kosha mbeturinash që grumullojnë mbeturinat. Po. Ndërsa në njësinë tonë nuk ka as kosha mbeturinash. Këtu s'keni kosh ju? Ja ku janë përballë shkollës mbeturinat. Ha, kjo është kosh i madh natyror. Po, përballë shkollës. Po pse nuk sjellin kosh këtu? Këtë nuk e dim, na kanë lënë totalisht mazdore. As kosh nuk ka. As kosh nuk ka. E tmeshme. Faleminderit. Faleminderit dhe nga ana juaj. Faleminderit.